In today's lesson, we have a reading. Before starting with this page, we will read the text. The American Civil Rights Movement. Lëvizja për të drejtat civile të amerikanëve. The African American Civil Rights Movement took place in the USA between 1955 and 1968. Lëvizja për të drejtat e njerëzit të amerikano-afrikanëve u zhvilluar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjatë vitit 1955 deri në vitin 1966. But African Americans had fought for freedom and justice for many years before that. Por afriko-amerikanët kanë luftuar për lirinë dhe drejtësinë për shumë vite përpara kësaj gjëje. The need for a civil rights movement. Nevoja për një lëvizje për të drejtat e njerëzit. In 1865, Abraham Lincoln declared the end of slavery. Në vitin 1865, Abraham Lincoln deklaroi fundin e skllavërisë. After this, African Americans became full citizens of the USA, and in 1870, men were given the right to vote. Pas kësaj, amerikano-afrikanët u bën qytetarë me të drejta të plota të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe në vitin 1870 burrave u dha drejta për të votuar. However, in the first half of the 20th century, racism against the black community was a huge social problem. Gjithsesi, në gjysmën e parë të shekullit të 20, racizmi ndërmjet ose kundër komunitetit të zi u bë një problem i madh social. In 1915, racial segregation still existed. Atëherë, në vitin 1950, segregacioni racial sërish ekzistonte. Black people couldn't attend the same schools as white people. Njerëzit e zi nuk mund të ndiqnin të njëjtën shkollë si njerëzit e bardhë. Black and white people were separated on trains, buses, and in other public areas such as restaurants and movie theater. Njerëzit e bardhë të zinj ishin të ndarë nëpër trena, autobusa, në vende të tjera publike, të tilla si restorantet dhe teatret e filmave. Two evente kryesore. In the early 1915 in Kansas, a young black girl, Linda Brown, applied to a school near her house, but she wasn't accepted. Në fillesat e vitit 1950 në Kansas, një vajzë e vrasës së zezë, Linda Brown, aplikoi në një shkollë afër shtëpisë së saj, por ajo nuk u pranua. Instead, she had to travel a long way to a black-only school. Dhe në vend të kësaj duhet të udhëtonte një rrugë të gjatë për një shkollë ku lejoheshin njerëzit e zinj. She became famous when her father fought against the local board of education. Ajo bë famshme kur babai i saj luftoi kundër bordit lokal të edukimit. Finally, the US Supreme Court agreed to stop segregation in the public school. Më në fund, Gjykata Supreme e Shtetit Bashkuar të Amerikës ra dakord që të ndalonte segregacionin në shkollat publike. Their victory helped all black children to get a better education. Fitoria e tyre ndihmoi të gjithë njerëzit e zinj të fitonin një edukim më të mirë. In 1955, a 42-year-old black woman, Rosa Parks, sat in the front of a crowded bus in Alabama and refused to give her seat to a white man. Në vitin 1955, një grua 42 vjeçare, Rosa Parks, e ulur afër një turme në një autobus në Alabama, refuzoi të çoheshe dhe t'ia linte karriken e saj një njeriu të bardhë. Police were called and Rosa was put in prison. Policia u thërrit dhe Rosa u fut në burg. Rosa action inspired the black communities to support the civil rights movement. Veprimet e Rosës e inspiruan komunitetin e zi që të mbështeste të drejtat e njerëzit. With Martin Luther King as their leader, they refused to use public transport for more than a year until segregation on buses was stopped. Me liderin e tyre, Martin Luther King, ato refuzuan ta përdornin transportin publik për më shumë se një vit, derisa segregacioni në autobuse të ndalonte. Dr. Martin Luther King.
Martin Luther King was one of the leaders of the civil rights movement. Martin Luther King ishte një nga liderat e lëvizjes për të drejtat e njerëzit. He said, "We are tired of being segregated and humiliated." Ai tha, ne jemi të lodhur të qenit të segreguar dhe të poshtëruar. He believed that all men and women, black or white, are equal members of the human race. Ai besonte që të gjithë burrat dhe gratë, të rinj, të bardha apo të zinj, janë pjesëtar një lloj të racës njerëzore. Between 1955 and 1968, he traveled over 6 million miles and made more than 3,000 speeches. Tërmjet viteve 1955 dhe 1968, ai udhëtoi për rreth 6 milion milje dhe bëri më shumë se 3.000 fjalime. In August 1963, he gave his famous I Have a Dream. Në gusht vitin 1963, ai bëri fjalimin e tij, unë kam një ëndër, at the Lincoln Memorial in Washington, tek memoriali Lincolnit në Washington. Over 250,000 people heard him say, rreth 250.000 njerëz e dëgjuan atë të thoshte. I have a dream that all my 4 little children will one day live in the nation where they will not be judged by the color of their skins, by the content of their character. I have a dream today. Kam një ëndër që 4 fëmijët e mi të vegjël do të jetojnë në ditë një kom që nuk do të jenë të gjykuar nga ngjyra e lëkurës së tyre, por nga përmbajtja e karakterit të tyre. Kam një ëndër sot. In 1964, King was awarded the Nobel Peace Prize for his work to end the racial discrimination. Në vitin 1964, King u dha çmimi Nobel i paqes për punën e tij dhe të jepte fund diskriminimit racial. Tragically, on the 4th of April 1968, Martin Luther King was assassinated. Në mënyrë tragjike, në 4 prill të vitit 1968, Martin Luther King u vra. He was 39 years old. Ai ishte 39 vjeç. Exercise 1. Look at the pictures and complete the captation with the name in the box. Check the meaning of the underlined words of the dictionary. Se cila nga këto fjalët këtu lart do të vendoset përbri personit: Abraham Lincoln, African, Barack Obama, Billie Holiday, Martin Luther King, and the Civil Rights Movement. After reading the text that I read the text about the American Civil Rights Movement. What happened on these dates? Të vendosni datat në përvendet, do shkruani çfarë ndodhi në këto data. Më pas, in the 4th exercise, you read the text again. Are statements 1 to 6 true or false? Match 1 to 6 with A to F to make compound nouns from the text, and find an example sentence for each one in the text or write your own.